O më lale, po ku jeti? Jam diku vene spitalore. Qa është bo kështu me ty, vlla? Qa s'është bo, vlla? Qa tipi, vlla, e, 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 po pse ike nga Suedia? Po jam më s'ka gjë, pa besia ka pre burrat më dhejnë bes. Ka pre Skënderbeun e, ka pre çuna e çuna. Mu më previ Tedi. Edhe Tedi vajti i nxorri emrat në polici, se mu më gjetën pa ndjenja shteti, se më ranë çekiça kokës, vlla. Si pa besim, si pa besim. Isha, do me thënë, më tha Tedi, ajde me mu, vlla. Dalim qytet. Është njoni Tedi 57 e ka pas në TikTok. Do t'ja shi rop mes bulevardit do ta djeg. Po prit. Më shaje, bro, rri i qetë, foli mirë të qetë. Më shpjegoj jo çan. Se kom inat dreqin se edhe ky Tedi tani më thot mu, o vllai t'ju lejun këtu thot ke rrethi juve, ke rrethi freskut. Mu aty ku po na prisnin ata. Edhe vap. Gjonti, unë tu ecën kom kur kërcet çekiçi kokës vllai. Mrapa, Po, mrapa shtine. Po se s'ke asi të shame? Po kame, kame, bërsi s'kam. Po nxirre edhe shohim. Po jo, bërsi si nxjerr çame, du po. Tashi çame ka këtu. Po më vdekshë me ta fut çekiç kokës e vllai, jo të shame, me ta bëj nga këtu deri këtu, po fol. Tani më gjo mu. Edhe muhabeti është që na gjujtën për të na gjujtë ata neve, po kanë ngatru objektiv më duket. Kanë qenë dy tjerë kush është dash për të gjujtë, jo ata dy të parët ku ulçun ata. Ore mos keni marrë ai lek ju o vllai. Jo, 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 jo. O vllai, ai shoku jot në Peqin. E diti për kë po flas, për çunat e freskut. Po. E ka marrë në telefon dje, i kom çun teze i tha. I tha i përgjigjem për leke për çdo gjë. Ku na karin e për lek i tha i më. Ne të mulojmë ty me lek i tha të nidhë. Qa do tha, lek. Do të sjell një Ferrari tha po shtëpisi tha. U pre fare. Se i kom tha çekiçi lahet me çekiç. Nuk lahet me lek. Ndërsa i penduari i shtetit, i penduari i shtetit është bërë Tedi vlla. Është njëri që e ka emrin Tedi. Është i pendumi i shtetit. A kupton? Ore ky Tedi tani është çun Tirone ky, a, ça? Është tropojan, po rritje bulevardi. Shumë shpejt do ta kapin atë, mezi po e presin. Dali nga shtëpia. Tedi, pse nuk del nga shtëpia ti? Se edhe aty ku je ti të kanë ardhur, pse nuk del? Ndërsa Aroni është bo me hi Aroni. Bo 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 bo. As dy orarshin s'po del mo ai. As dy orarshin që i ka dhonë shteti është të nejtë mrena. Tu kërku lule me i dhonë lekët avokatit. Mos u dhi kifte ke unë vlla. O vllai, se ti që ke i lezetshëm. O vllai, po si tani, Ja. ky Tedi ka humbur dru tani e ça? Jo, jo, Tedi është ai që na shiti ke ky maloku që e kishte Lidon Marku. O, priti çik se më ka ardhur ministra e Ja ta takoj çik. Ta mbyllë? Okej, o Olso se më ka ardhur ministra lart, a kupton se kom timen edhe duhet ta mbyll për zotin. Me më taku. Jo, vllai. Ma bon e llall gjithëve. Thuj do na marrësh ndonjë punë a vim shtet. Punë për shtet maron kjo, po ç'ke, vetëm fol me WhatsApp, ta kom çu numrin. I ha. Ha mirë. Hajde. Ha.